Një soj si judje, ne jemi sot Armëri e dridhë plot Kemi ëndra shumë, sfidat vinë si lumë Po në jetën e duam shumë Jemi ne ata dhe ti je si na Duam që ndryshimi të ketë vullën tonë Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë Jemi vetë, ne mbritur armëria jonë Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë Por nuk është e vërtet, veç i ka thonë me ta shti i natin. Po qëpar i natin, kalzoj qysh i ka marrë parët në qepë dhe jo ka thonë aty në rrugaqe me mësullë mu. Nuk ka fajaj. E a ka fajaj, a nuk ka fajaj? Ma mirë këtë pune, sharon policia, ta e dina ka fajaj s'ka. Jo, prit, nuk gudzën të me poqëta. Qa? Nuk gudzën se ti edhe ti a ke nism, i pari a ke nism, e ke rej para shope, e ke ofendu para krejtve, ke arde a ke nëzon banjesën, tash edhe prej shkollës po do me ma preashtua? Jo prej shkollës, po ka me qunë në burg të kriminerat, të shok të vetë kriminerat që i ka, edhe banesën sa këmë zonë unë. Tim këtë hirdë me zorë s'ku mardë. Nga mirë, unë e vesh një djallin kam, kreti kom bo për qeftondin, ama djallin nuk du me ma prek. Tja peshe që më ka bo mu, ha? E ke lip. A jetu e pa që më ka bo mu, kësërëm që shumë bo? E ke lip! O, aj, kur gjo nuk është qa jeti. Falte se nuk do është me to. Ti e mazi saj, atin qka? Mirë të jam nërvaz, mos mu ka për fjallit tash. Me smeje edhe te jo kry gjithë shka. Një me? Po, për një me. A një qka e të bo hala qëtu pra? Dilë për jashtë. Dilë për jashtë. Edhe nga mirë qka më thëmë para. Qka po du, hajde qka po du. Vish, bën vaki. Ndodhë ma prek djallin. Po? Tek qatë herë ki me pa qka është me të gjendi shka. Tash, lirësht, jashtë. Dilë jashtë. Jashtë! A e kryve? Po e kryva, jashtë! Si kopat! Dil more jashtë! Si kopat! Dil more jashtë! Gjus po dal! Dil për jashtë! A e kryve? Po e kryva! A e kryve ka i qa kryve? Po e kryva, dil për jashtë! Si kopat! Si kopat! E cë more dil për jashtë! Dil more për jashtë! Si kopat! Dil për jashtë! Dil për jashtë! Manjak! Si kopat më si... Kom shtjel punoj me qiftin tëndë! Gjallë, hajtë. Hajtë, hajtë, t'yëm. Ullë. Ashtë e vërtej që rahja profës ka qenë iniciative jotja. Pse nuk po mbyta është të vërtet që profesori pikturës t'ka ra, t'ka nënqmu, edhe t'ka shajt sari u ka tek? Nuk jo besoj këtë më bëne. Unë i bëj pytet. Edhe njëherë. A është të vërtet që rahja profës ka qenë iniciative jotja? Po e vërtet është. Po përja shtu është për këtë gjedhë, gjelesh. Ku për qëna t'kapen, pal? Më bëfej më dhanë, më thonë me ta pru. Po prej kujt është? Se di ka lojës, më thonë me ta pru, a për pena për marrë për vete? Jo, le, këthe umësim. Të një, se vone. Për jashtu është për këtë gjest. A e djenë. Më falë, jam pak më zonën. Po, e di, a bon. Hajde. Qfarë e një e kjo në mëtën? Dje për jashtu ma ta, sot këto. Po, drejtër, a i djeshët e ka meritu, a i këtu e helmu shkollën. A kësët, Nështë edhe kjo e meriton? Ja, edhe kjo e meriton pa tjetër. Me rrenë profesorin, në dinë që është kjo. Si me rre udhë rëfysin e me qëndru nërësirë.
apo më tregan që ne ke porosit. Vjen kesh, nuk tregoj. Atëherë duhesh mi majt, kejt pasojat vet, vjen kesh. Drejtar, a ke pyt donim pse flan shkoll? Jo, pse kush flan shkoll? Bëm dhe pytën e ty diçka. A ke flejt të nërë në shkoll? Jo, po shkolla nuk është për me fjetë. Profesorin fjall i ka hinë shpi donim. E ka pështnu edhe e ka rrejt para shokve. I njëtën zëndës që kjo dënë. Ka orë dhe ka flejt e në shkollë, shkollën e ka gjithë si vestrejmë. So shku asë në park, asë në kasino, po në shkollë ka orë. Tash, po këshilloj që shkolla me qenë vestrejmë i tina. Tash, nëse në shkollë jo, asë në shpi jo, ku? Kjutën, problemet e ti ja shkollës, nuk kemë problemet e shkollës. Po, problemi e ti është mrena shkollës edhe mrena shpis tina. Tash, kë profesori o rrejh jashtë shkollës, kështu që aj për problem për që ndërën jashtë shkollës. Mira, të e letë nga të regonë, kënë e ka përësit edhe pe krymë. A, tash, qysh, po lyp për idealit më bo shpiona, po lyp për tina me mikqitat atjerë dhe me pështu bëthën e veta, së për mdojve të bashkë e hishme. E që ka me bo? Pa një zgjidhje që si dëmëtën kërkon, nështë aj profesor nuk e ka meritu me rrejh, pas kuj se meriton me qitë për shkollë. E ti si? Let jetë hera e fundit. Liljash. Jam fëmijët mirë, e ke thonë edhe vetë, drejtor. Po bre, jam. Jam fëmijët mirë. E, falimderit. Falimderit, jo për nga, për ati dinë tonë. Duhet mi ani sa ma shpejt me realizu, o më rëmvesh. Ketë që atë duhet në shpenzime këto, unë i heki. Po, në regu, në regu. Në, okay. Edhe mos planifiko më rehje. Lejo aty në që i dinë këto punë. Ndi, po, më rëmë. Falimderit. Vajde. Të shako në vend tonë dinë, për ofësi kësha të regu. Bile thuj që Verona ka nguju gjepë. Plerin, e di qka kom bo, edhe e di që s'falet, ama vish di qka po du me t'lut, vish profit mos i trego. Mundesh edhe krejt ven shpimi u trego, vish profit, jo t'lut na. Pse mos mi trego, roli sa jo shkon. Shile ti, si on ka foli me ty. Oni kisha trego. Edhe oni kisha trego, po bo na drejt. Ani pse mos mi trego, one më mpranu më shfaqje. Se Blerin, ti si e si one. Une e di, meritoj ma ketë sësa me më përjashtu prej shfaqes. A mo më subën si une Blerin. He që besavi që ka shtjohet, ka lëzaj. Se që dojnë, mu i me tërguone, hec më. Na, dhe ku po shkën të nga, qka është ajo? Qka është kjo shtu, kush t'ka pësu? Kush t'ka pësu këto? Mosu qesh, mosu qesh, mosu qesh. Mosu qesh. Që dy muje ka majnë prova këto. Jo, aqë të po talentum jeni, sa asë për publik nuk jeni. E lejmo për shfaqje, lejmo për këtë tekst. Ajo dali jotja, aso është pinguin, aso është fok, aso është dreqas. Ku kështu? Ju në me... Jashtë, nuk je pjesë e shfaqjes, ma. Edhe i thua ti shokit tënë, nuk jeni ma pjesë e shfaqjes. A më rëmbesh? E merë një poezi sa për detyrë. Largu më shtjeru që shtëm. I një me bleri, ama gjoni poezi me mësu dhe më një mënë me mësu. Qërë s'pët të mërë që s'merë më pjesë në shvaqe? O një të në fulli me pruvën të e prullin të. Në shtalët këthen në rëllë tonin kur të merë vërë që e farë balicet a farë shilë dira. Një me kalëzaj. Mirë,
Nuk diçka keni, vy diçka... Keni me qatë ku ju këmë donur, ha? Po, kemi mbaj me profesorishën e dizajnit. A ne, model. As nuk livret kja, e po e gush me i shkonë. E pas ka pëllgjim modeli, ha? E, a mu mi pa tash portretin e saj? I ka morë kejtë. Ja, ka bo dhurat familjarëve të vetë. Aha. Familjarëve të vetë. Mirë, mirë. Vazhdojnë aty ku kini me që për ju shon pak. Bukur. Prova pak me pjesën e hijes të kokës sipër. Ashtu. Shumë mirë. Mirë. Nuk ka marrë malli për profën ajo. Bukur, bukur. Apo mi të regon në emrat e... Aty në që më kanë sulë mua, po të rënë jashtë. Nuk po të faltaj. Ma mirë, të regomi emnat, ose dole jashtë për orës. Edhe unë thashtë që së po t'i kaltaj. Këshyrën e nëzonca, shokun e jujtë klasës, qëfar kriminelli është do në mesur mu profesorin, a? Hajde, jepi! Smerë rashke, pa ja krejt, krejt! Hajde, jepi! Gaq! Cjashtë, të ljashtë! S'po du bë, s'po du më dolë, jashtë! E të ljashtë! Falni, falni, vazhdojnë. Qo është më në ke vonis? Së më ka dojë gjumë. Qo është kështë nëjtë në këtyr? Kur gjumë, jam vrapa, ku ka ljarë. Një me më kanë thonë këtatë grupit me full me ty për klip. A më në produksionet më në abo? Po që parë produksioni jam... Më më kanë guju bëzhlit. Në po kam kasë, po me me përnu. Bëzhlit. Njera, a mos kine i kontakti me babin? Që po kontakton ati qka se... A ti qështë jem shumë në halë dhe kish mujtë me mdimu shumë. Nuk kam edhe nuk po du me pas. Po mira, ka për shemën ma mjet në kontakt me babin, a kontakton, ose në përmjet avokatit me... që avokati që kontakton me babin, a pa në i falë numri telefonit se... A di qysh, kish mujt me ndimu shumë i fjallet ti. Kri që ka ka të bëj me të nuk po du më përzis, po du më përfshin sa në ti, ta shëdhem ka mirëna me muzikë, s'po du ka të shkoj më mdojrë si fantazë.
A prapën klipin ajo? Nga mira. Se që kjo shajnë, ftyrën tonë në di që nuk i vro asë në kuzhin, asë në banjo, asë në dhonë tonë. Po është një detaj i vogël që të regon shumë. Edhe nga, harraj pa ata njerëz, harraj ata djemë. Se mund është mi marrë edhe me një ullë tjetër që mundet me qenë shumë e vogël sot, po një ullë shumë e madhe në jetën tonë mundet me qenë. Ti nuk je prindi jam kallëzume me këmë e najtë asha me vojë dhe të shekoj nuk të shavit. Era, unë e kom shok babin tonë, edhe e kom për obligim. Nuk jam fmi, mamën pas për obligim. Kjesht të proa bashkëpunim. Qysh, ti mu po më pranë bashkëpunim, a? Nesëm. A, Era? Nesëm, më falj, shumë. Era! Edhe mos ma përmerë ma babin tam, okej? Sa herë shiko, Era. Shumë i ki furët pa lidi, rrejt të pak. Ti që zoj, be, pëse mi bujnë? Po më pëlqen, pa marrë parasysh që ka devijuar, ka hi ngrup me qëta. Po menon që po knoqët. Kejtjen të full për te, e pa shajnë ftyrë. Pre ati tipë të në të grupët e ka 100%. Zdo na të dojnë për klove të upijovë disa spëmojnë kondë. Mas ne edhe ka një shupljaka të kur të spëmojnë vërë. Shumë keq. Kejtë që ta njerë që po manim për ta, po devijojnë, po hinë rrugëve të këqia. Edhe gjonë për qështu. Ja nisi drogës, asë shkollë, asë shëshnitash. Fix 30 minuta me vonesje. Falë, prof. Një grupë, një përrejnë. Jam mami i Rejas. Mami Rejas? Po. Irra me po ako në i mungesa në i gjendin e saj, se qështu me punë. Në fakt, s'po kuptoj sa nana i kipi mëre? S'po kuptoj... Në fakt, po, u bo situatë, më s'me kuptu se djekë një nana e saj, u interesu për ta, bile na e ka zënë një njare këgja prejkë, se kajtëm këtë edhe në prajës. Kush është ajo, gru? Kush është ajo? Ne e mëntemin si mamë që paracitet. Falë, vishpak. Falë, vishpak. Vishpak, falë. Kush është ajo? Falë, kush është ajo? Kush, qka do për etë? Falë! Qfar shoqe mund është me pas ti në moshtë temë? Qfar shoqe? Falë, mëni? Vesh ma të qetë seri në shkollë për të... Vishpak, prof, qysh du flasë në qikën temë? Kërkoj falje. Falë. Qfar ftyre ta mora ty? Ma ftyren ma more ti mu? Që bjerë këtu dhe prezenton dikan si mamë të ndën? Edhe që i gati para për jashtimit? Rrugoqe, rrugoqe, hajde, hec! Shkon, shkon në shpi flasim kur vi. Shko me reqontën, shko me reqontën, si një të shko, hajde, hec, hec, hec! Me reqontën. Pari, kërkoj fare, prof. Ja, nuk përnej, në regullë është kejtë situatë dhe që një këshilë për me, tërni me pas kujdes të mërë. E ti, o dosh në ardhën ma herët, me këshu të shohë gjendja për të punë që kështu e mërë. Nalu që aty po s'kam nalë, kërkoj fare, ne Qëndroni në klasë, këthena për pak edhe vazhdoj morën, shkoj dhe në drejturit e lemrej si rast tja zakonqë. A, po më do këtë, aja pas ka shtu dhe të grim qëtë. Grim e a fa disa ditorë, qa me vo, për të në rëk. Po, Denis, për kjetë gjatë që lukurë. Si mos me një vetë ndi qyshë, bre. Ashtu bën e vetë, unë e vetë shedi. Apo veqë s'po me të përcjelë, t'i s'po shkan me nota. Hajtë provu një herë. Ej, bre, bëll një mosë, ma qaj të t'kryt. Tyt. Jo, tyt, bëmburia e kerrit. Qërë se mos po t'pret në i kerri ashtë. One nuk kesh t'u full me ty edhe kerrin pret kur t'i thëm one. A ti boja gojlën vetë, që shemi në gips. Gipsit pret edhe ty, hesh më standi, hajtë. Ja ka fut kja. Ja ka nis mu shëqnu me dë dilejra. E ata ja kanë thyrë këtina gishtat. Ajo thësha që është interesgjike kjo. Vesh ka t'i luna i sen. E ndohër mu valë si nga mërdhije. Si përë, ma mirë bre, më sëmë lënë vetë. Më nuk i një. Ma një dhe si një fëtojnë, asë si një, këtë një dy herë ju këmë pollë, bo njerës nuk hojnë. E që a bënë t'a pjojtë shkollat? Jo, nuk po hecë, që aty ku e kilon është. Kjo është Eriona, shu që jam. A më vjenë në pita një kohë? Jo, kemi më sem, veç të dollim përshë. Lene bërë se s'ka gjopi shkollës. Nuk onë mire kërë vazhdo në qampi. E
Hej, po shkojmë na se kena mësim. Vizë dole me përshëndet. Jo, jo, që ka shprejta? Hej! Ma shumë në s'kom qa të bëj. Nuk në nësaj, ki? E kush më organizon dos në mu? Kush më këta në shkollë mu? Alla mirë i shkonë se në këra biznesi tak. Kësha desht në këty. Pa lidi me mbjetë kështë si jo. Se bëtu që na kja që na metë, po. Paj. Hej, hej, lej e fendimet. Na vile gjimnazën e kemë të krymë. Te asë në asë jeshë. Që ka bëtë bërë shkolla, por së zonë. Ta shike i trekti si e me neve. Qëllë. Edhe në shpim unë shme bëtë bitë për ditë shkollje. Hadi. A shumë po mërzitë është së këtej shkolla? Dhe nga shkje se po nga njitë dhe jo. Shumë për shokë kur pëti që fa një. Drejsh! Pse, po gulli kështë suninit? Nga shta kena nevoj me nejtë pak vetë. Aha. E, nga i sajnë tjetër a kene nevoj? Nga i doksa, nga i patika, nga i dhurata. Jo, fanë dirët. Këti keme, veç fa nga do të pak qëtësi. A, Drejnë, së të rjetë më më mua? Verona, së më nësh me kuptu kërë kena qeftë pak me nejtë vetë? E tja, më nëshme kuptu kur dikur shko nevoj me najt me dikon? Kur krejt tjerë ti i kine buon kështë së pëtëshojen? Oshë doshtë, ma herët me menu për shëqni, sa jo ikë. Mire ki. Së që gjënabe për më vjenë, a më krej vetë të kalju. Kaljan? Ej, të na është orë më dukët. A ikën, brej brej shuji, s'ki pëse me ikë, vash të e mërvashë. Si ka kalzu mërë nej kosh, s'ka posë me kosh mi kalzu për më shelje. O, mirë ditë, ma prëvë, si e? A ke nevoj me ndimin e prëvë? O, nuk është të redin ndimin, s'ju i hegjës. Merë, merë një mërë qëpa. Hajde, se vete ke mërë. Se prëvë, fa konë e vojë. Që mërë qëtë qëmë, se ma fështirë për ka mërë me izbritë shkollë, se sa me në gjitë rajtë. Ah, taksirot, të shekëm, bre prëvë. Jem kujdes sot muni. E kini paj, pirej njerës live në parlament, le e ma rrugve. Boni kujdes, ha? Po, po, prëvë, po do të më rrujtë për 5 euro, po të mërë në shokë në e kësh, pa i bosa. Po, prëvë, po dhjetë kusha, pëse a? Jam të ju marë policia me këtë punë. Ta shojmë shka po delë për jetimeve. Po, do si mujnë me në gjithë, ha? Ma shumë po më bërë një pytje, ju se sa policia. Ju thashtë që nuk është hajri ju i heqë. Ma jep qantët. Me një librat ju, mos ju da një libra, ba? Ta shdojtë ashtë. Shërim të shpejt, o, prëvë. Faleminderit. Qëka është kjo? Kukull që kërkon falje. Ose dikush për kësaj kukull kërkon falje. Karanderina, Verona, s'po sigurisht. Ose në ashtë ta një kusht tjetër. Ekspozita? Që është të përdukë i pas faplajt? Sa bukur. Po ka e si në kërkim falje? Ej, më së gjambi për kërkon falje Fionës. Unë për këtë në shumë e kërkon falje. Në ashtë ta du një profus për trame. Sa i mi, e dëmë ti të dua. A, shpirë. Më falë. Të du. Kam këshu, kam këthu, të du prapë. Më falë prapë. Më falë. O, dhe të. Ki ide, qka janë qëto? Më mu shkolla me këse. Ja, se dihune. Më nuk më ka marrë kërkush leje. Shkolla shumë e mave. Artista sa dush. Kështu që kjo është ma e pakta që më në të me nëndohë. Mu... Më pëlqen kështu. Një parë gjetje po më do këtë drejtarë. Po, po. Ka do me thanje si gjetje po. Për dirisa nuk ka marrë kërkush leje, nuk uzojna me ljumë me nëndohë. Klutem. Si dashnive me shprejë dikuja, dhe në diqka këm ka bu, këm dreshu. Heki, klutem heki. Kërkush nuk ka ma leje, okej?
çfarë bën? Çete. A më sigë vëti këtu punime për blerinën? Se çfarë krimi ku mbohen që më kërku falje? As që më shkon mend bile. Dhe çfarë krimi ke bua? Ti ke diçka në gjendje me bua. Për sene që i ke bua te që ma ke lonë mu fojen, mu kanë të më për jashtu. Falj. Që me ta falj. Pezve. Hej, ngëm. A din me vizatu? Jo, me në gjëfshem të i marrë notat. A më ndërsh me ma bu një vizatim? Ka menu që ty s'pëlqen vizatimet, për që ata i fshim ku t'i nëzesh. Të paguj. Ten është shqetsu se jem fmi. Mi t'i një shumë. Dojtarë, në shta s'ke pas nevoj policinë mi t'irë. Unë e pi hjek, po t'i ku shpiqet. Ajo nuk e kem t'irë për këtë, për t'i shka tjetë. Tregoja, tregoja. Mos si ke pa këto ftyra, dika, nena. A shkoj t'i gji? Jo, jo, është... Unë e jemi ajo, unë i gji vetë. Veç, ma tregon klasën të dhe. Se, qatë kam bua këta? A, është konfidenciale, t'lutem. Akoma nuk dihet a kam bua, apo jo. Jem pa afë një venit krimit para 2-3 ditve, për... Zotri Polic, thashe dhe njerë, këtë shkollë ka vetëm fmit mirë. I vërtetojmë masi ti marrim pytje. A dhe s'tash që kam bua diçka. Ata veç që në dyshumë për momentin. Dakor, atëherë pra... A shkojmë? Shkojmë, hajtë, urnë. Nikoleta që t'karë, që t'ajoli pjuve? Po pra i me një fatë t'juve në dorëtja. Seriozisht e kënja? Po. E, kjo është muja, ka imroj muja, ne cikëm. Qëka ki? Jemi nda. Ma të jene da, jo. Ta shpër një me. Edhe për fajton dhe nëse se ke dit. Hajton në eme se kur gjas ki hup. Veç ma mirë për ty. Dori nuk po mi me besu me që ke pagu njerës për me redikon. Edhe tu e di që unë e du, edhe që mendoj me jetu me to. E nesër ti ke mujt me konsideru si prend. Êshtë e pa besushme që shma shumë brengosësh për ta se për mua. Doni, jo mam, për kërkonë më botë nuk brengosë nga ma shumë se për ty. Veç po më dhem fakti që djali e më kërnë që gjendje me pagu njerës me redikon. Se për që komu plak vetë, më t'jëm pajtu me atë fakt që kome me të veç të si qyqe. Ti njesër vazhdan, të shkon me studiu, martohësh, unë e vetë. Vetë kome me të. A e pasod, a tha vejse? Ndodhë që dhe të lejmëron polici. Kone ke pagu me rre? S'ka rëndësi. Ju ka rëndësi, do ndush mi tregu e emrat një nga një, nëse do në ti me pështu pi burbit. Qucele. Mos është ai? Jo, ma mos jam policia. Qucele. E, që ka përmonë? Kona një policia kom kuptu që na jemi kom. Qysh me njerë, unë s'kom fol. E ti nga që s'ke fol ti, po të kamerat një lokalit nga kanë qirua dhe s'patëm nga kom në shkuar në me flejtet e sonte. Nuk muj njerë, se nona nuk e kam mirë, s'muj.
Mire, nëse do zhvill, na do të më kallzu që ti nuk e pagu. Shkollës, ardhëm më najtë, po. Do një mësë më zgatë me ta. Ska me nejtë në këtë ku. Qitë mi për jashtë. Stop.